Ali možete na srpskom, ovaj, čisto vam kažete šta se trenutno dešava. Samo smo došli... Da li je toku testiranje mosta stabilnosti ili šta već? Zatim drmišnja, pa onda vidim pojce. Ne znam baš dobro srpski. Samo, možemo, engleski da li znate? Na albanski. Dobro, kako da dobijemo informaciju šta radite ovde danas? Jel može neko da nam pomogne? Jel imate nekog prevodioca? Da li u toku testiranje? Can testiranje you speak in English? I will translate. Jemi duke bërë testime dhe stabiliteti të ure, se kemi një kontrat që kemi pëllu para 2 dite. Në fillem i kemi kryrë të gjithë pjesën e geometrisë e ure. Sot jemi duke i bërë testime të stabiliteti me ngarkesa. Gjatë ditës përfundon ky si proces dhe besoj brenda 2-3 ditëve do ta kemi një raport i cili final, i cili konstaton se ura është stabile apo jo për çarkullimin e autobusit. Thank you. Okay.